Nga letra e apostullit Paul drejtuar Efesianëve, kapitulli i parë dhe paragrafi 3. Efesianët është një letër e vështirë që përshkruan, do ta shohim në mënyrë analitike. Ka 13 hapa të përcaktuar, të cilat i bën Perëndia në bashkëpunim me gjithë secilin prej nesh, veçanërisht. Lexojmë nga paragrafi 3. Pra, letra e Efesianëve, kapitulli i parë, paragrafi 3. I bekuar qoftë Perëndia, Ati i Zotit tonë Jezu Krisht, që na bekoi me çdo bekim frymëror në vendet qiellore në Krishtin, sikur se na zgjodhi në të përpara se të themelohej bota, që të jemi të shenjtë dhe të papërlyer përpara Ati në dashuri, duke na paracaktuar që të birësohemi në veten e Ti me anë të Jezu Krishtit sipas pëlqimit të vullnetit të vet, për lëvdim të lavdisë së hirit të Ti, me të cilin na bëri të pëlqyer në të dashur në birin e Ti, në të cilin kemi shpengimin me anë të gjakut të Ti, faljen e mëkateve sipas pasurisë së hirit të Ti, të cilin e bëri të teprojë ndaj nesh me gjithë urtësinë dhe mençurinë, duke bërë të njohur tek ne misterin e vullnetit të Ti sipas pëlqimit të Ti, që Ai e kishte përcaktuar me veten e Ti, që kur të plotësoheshin kohrat, ti silte në një krye të vetëm, në Krishtin, të gjitha gjërat, ato që janë në qiej dhe ato që janë mbi dhe. Në të edhe kemi qenë zgjedhur për një trashëgimi, duke qenë të paracaktuar si pas vendimit të Ati që veprën të gjitha si pas këshillës së vullnetit të Ti, që ne të jemi për levdim të lavdis së Ti, ne që shpresuam qysh më parë në Krishtin, dhe në të edhe ju, pasi e dëgjuat fjalën e së vërtetës, ungjillin e shpëtimit tuaj, dhe pasi besuat, u voloset me frymën e shenjtë të premtimit, i cili është kapari i trashëgimisë tonë për shpengimin e plot të zotërimit të blerë për lëvdim të lavdisë të Ti. Prandaj edhe unë, që kur dëgjova për besimin tuaj në Jezu Krishtin dhe për dashurinë që keni ndaj gjithë shejtnorvet, nuk pushoj së falënderuari për ju edhe duke ju kujtuar në lutjet e mia, që Perëndia i Zotit ton Jezu Krisht, Ati i lavdis, t'u jap juve frymën e diturisë dhe të zbulesës në njohurinë e Tij, dhe t'u ndriçoj sytë e mendjes suaj, që të dini cila është shpresa e thirrjes së Tij dhe cilat janë pasuritë e lavdisë së trashëgimisë së Tij në shejtnoret, dhe cila është madhështia e jashtëzakonshme e fuqisë së Tij ndaj nesh, që besojmë sipas veprimit të forcës së fuqisë së Tij, të cilën e vuri në veprim në Krishtin, duke e ringjallur prej së vdekurish dhe duke e vënë të ulej në të djathën e Tij në vendet qiellore, përmbi çdo principat, pushtet, fuqi, zotërim dhe çdo emër të përmendet jo vetëm në këtë epokë, por edhe në atë të ardhmen. Dhe vuri çdo gjë nën këmbët e Tij, edhe ia dha përkrye përmbi çdo kishës, e cila është trupi i Tij, plotësia i Atij që mbush çdo gjë në të gjithë. Amen. Urdhëri i Zotit, këshilla apo zbulesa e Perëndisë është se Ati i Zotit ton Jezu Krisht është ai i të cilit i përket lavdia, nderi, adhurimi dhe të përulemi përpara Tij. Ai është i cili së pari na zgjodhi nëpërmjet Jezu Krishtit përpara krijimit të botës. Dhe këtu dua të jemi shumë të kujdesshëm, nëpërmjet Jezu Krishtit na zgjodhi përpara krijimit të botës. Jezu Krishti është
i paranjohur për para krijimit të botës, por ne jemi të thirrur që me krijimin e botës, pra pas Adamit dhe Evës. Por, për para Perëndis, të gjitha janë të njohura. Për para krijimit të botës na ka zgjedhur dhe kujdes këto. Ky është e para që të jemi të shenjtë, të patëmet për para Perëndis me një karakteristikë, dashurinë. Pra të jemi të shenjtë dhe të patëmet vetëm nëpërmjet dashurisë. Kujtodi, edhe nëse i flas gjuhrat e engjëve, dhe nëse kam profeci dhe njoh të gjitha misteret, dhe nëse jap të gjitha gjërat që kam dhe nuk kam dashuri, asnjë interes nuk është për mua. A njeriu i krishterë që nuk ka në zemrën e tij të derdhur nëpërmjet frymës të shenjtë dashurinë, nuk shkon në qiell. Nuk është i shenjtë. Perëndia na zgjodhi që të jemi të shenjtë nëpërmjet dashurisë, ku dashuria e Perëndis atë dhe jo dashuria njerëzore. Por dashuria e Perëndis atë është e derdhur në zemrat tona nëpërmjet frymës të shenjtë që të mund të aktivizoj besimin tonë dhe besimi jonë të jetë me të vërtet aktiv, të veproj. Dashuria, besim që vepron nëpërmjet dashurisë. Dhe atëherë është ku ky besim aktivizohet në ne, aktivizon edhe shpresën tonë që të jemi plotësisht të bekuar. I bekuar nuk jemi tjetër mënyrë, vetëm me anë të shpresës në Krishtin. Dhe nuk mund të shpresosh në Krishtin nëse nuk ke besim të aktivizuar në përmjet dashurisë. Dhe nuk mund të kesh besim të aktivizuar në përmjet dashurisë nëse nuk përmbushesh me frymën e shenjtë që në këtë mënyrë të derdhet në zemrën tënde dashuria e Perëndis atë që të kesh mundësi pastaj të falesh, të bësh durim dhe t'i duash të gjithë, akoma edhe ato që janë më të vegjlit. Dhe çfarë do të thotë kjo? Një gjë, i don të gjithë sepse mendon se je më i vogli i të gjithë vëllezërve. Nëse kjo nuk është e sigurt brenda tejet, se ti je më i vogli i të gjithë të shejtërve, atëherë nuk mund të kesh që dashurin që të duash më të veçlit. Nëse tjetrin nuk e shef më të madh nga vetja jote, atëherë nuk e don dot. Nuk mund ta falësh dot. Nuk mund ta respektosh. Dhe atëherë çfarë je? Je i pandershëm. Nuk je i ndershëm. I pandershëm ç'është? I pandershëm është që nuk e don Perëndin dhe nuk ka frikë për para njerëzve. Atëherë pra, shetërimi jon është vetëm nëpërmjet dashurisë. Dhe nëse un jam i shejt, këtë vetëm un e di. E dua edhe atë që është pak si i vështirë si person. E fali, lutem për te. I kërkoj Perëndis që Perëndia ta bekoj më tepër se mua. Apo e gjykoj, e akuzoj. Atëherë kështu i shejt nuk jam. Kështu qiell s'kam për të parë. Dhe është koha të pendohem. Është koha të kthehem. Dhe është koha që me të vërtet të kërkoj mëshirën e Perëndis. Kështu pra, sikur se na zgjodhi për para krijimit të botës në përmjet Jezu Krishtit, që të jemi të shejt në përmjet dashuris, ai është i dyti që na bekoj dhe na bekon. Dhe kini kujdes, bekimin e Perëndis, sikur se e përshkruajtëm, në çdo besim, në çdo bekim frymëror nga qielli, në çdo bekim frymëror nga qielli, çdo bekim nga qielli është për ty që emri yt është i shkruar në librin e jetës dhe këtu je i shejt nëpërmjet dashurisë. E treta, në pastaj në vazhdim të ka përcaktuar për tu birësuar, pra je i paranjohur për para krijimit të botës në përmjet Jezu Krishtit, i paranjohur dhe i paracaktuar për tu birësuar në përmjet Jezu Krishtit dhe si pas dëshirës e ti të bekuar. Pra e ardhmja jote cila është?
i parlinduri i Jezu Krishti në mes shumë vëllezërve të parlindur që je dhe ti në ta. E katërta. Dhe këtë e ka për ta bërë, jo për të lavdëruar ti, për nderë dhe për lavdi të hirit të ti me të cilët na i dhuroj ne në përmjet të dashurit të ti. Për kë e bën Perëndia pra? E bën për lavdin e hirit të ti. Si pas hirit jeni të shpëtuar në përmjet besimit dhe ki dhurat e Perëndis. E gjithë kjo vepër bëhet nga Perëndia për lavdi dhe nder të hirit të ti që na dhuroj në përmjet Jezu Krishtit. E pesta. Me anë të cilit, pra të Jezu Krishtit, kemi, jo të të kemi, por e kemi tani shpengimin ton në përmjet gjakut të ti, do më thënë faljen e mëkateve tona si pas pasurive të hirit të ti. E mrekullueshme, nuk është vëllezër dhe motra. Nuk është e mrekullueshme që ta kuptojmë se jemi të shpenguar. E kemi marë shpengimin nga të gjitha mëkatet tona në përmjet gjakut të Krishtit si pas pasurive të hirit të ti. E gjashta, këtë e bëri të teproj ndaj nesh pra hiri Perëndis me gjithë urtësin dhe me gjithë mençurinë frumërore të tin. Ju lutem bani pak fëmijët, futi në dhomzën, ku është sepse shqetësohen vëllezërit. Ju lutem të jemi pak të kujdesshëm për qetësinë. E më falni që them këtë, foshnjat me ne rriten, fëmijët tonë janë, por do të kujdesemi që të mos shqetësojmë. Kur të dëgjojmë dhe të flasin fëmijët shumë, apo qajnë, i fusim në dhomën e foshnjave. Sikur se të proj mbi ne, cila pasuria e hirit të ti, bërit të teproj ndaj nesh gjithë urtësin dhe mençurin frumërore. Me gjdo mençuri dhe urtësi, mund të shkojmë edhe në poshtë, në podrum. Zotit më fale dhe mua, po nuk do të mërzitemi që them për qetësinë. Në podrum poshtë është e hapur për fëmijët që nuk qëndrojnë dot me nënat e tyre. Çfarë të bëjmë? Nuk do të kemi që të kemi rregull. Nëse bëj gabim, Perëndia të më fal. Po hajde të kthehemi përsëri. Mos mendoni se është edhe kollajt. Shkojmë tek paragrafi 9. Duke bërë të njohur tek ne misterin e vullnetit të ti, si pas pëlqimit të ti që ai e kish përcaktuar me veten e ti. Do më thënë, Perëndia, pasi na e bëri të njohur, se na ka njohur ai ne, me anë të misterit të vullnetit të ti që ishte në te, dhe cili është kjo misteri vullnetit të ti? Është tek paragrafi 10, që kur të plotësoheshin kohrat, ti silte në një krye të vetëm, pra ti miqësoj të gjitha gjerat në Krishtin, edhe gjerat qelore, edhe gjerat që janë në tokë, pra në bidhe, si që thotë. Pra e miqësim në përmjet Krishtit, në përmjet Jezu Krishtit, të miqësohen të gjitha gjerat që janë në qiel, dhe të gjitha sa janë në bidhe, brenda në kish këtu, jemi të bashkuar në një krye, të miqësuar pra. Çfarë do të thotë kjo? Jezu Krishti është mik me ty. Është mik i yti. Je mik me Krishtin. Krishti është mik me ty. Marrëdhëniet janë miqësore. Është e mrekullueshme kjo, vëllezër dhe motra. Nuk është një marrëdhënie e largët dhe çfarë do të bëj dhe ku do ta gjej. Kush i ka urdhrat e mi dhe i ruan, ai është që më don mua. Dhe unë ati do t'i zbuloj vetën time
vetja ime është fjala e Perëndis. Dhe Perëndia ka për ta dashur. Dhe nëse ai njeri merr vendim që të ruaj fjalën e Perëndis, atëherë ati im dhe unë do të vim dhe do të banojmë me te. Kjo është miqësia. Do të banojmë në te. Do të qëndrojmë në te. Ju kujtoj që thamë në fillim. Gjera të reja do të bëj Perëndia. Të pare në gjera të reja që do të bëj është lumi në mes të shkretirat. Cili është vendi i thatë, shkretira e parë, është vetja jote, është jeta jote, është zemra jote. Vend i shkret ishte, deri sa erdhi Perëndia, banoj në ty, bashk me Krishtin dhe jeta një me, një tempull i frymës, i Perëndis të gjallë, me falni. Dhe nga brenda te jet, rrjedhin ujra të gjallë, si kurse do të profetizosh, nga brenda te jet, nga burimi i ujrave të gjalla, do të dalë fjala e Perëndis. E kuptoni se çfarë na thot Perëndia? Se ç'është kjo gjë e re që bën Perëndia në ne? Pra, të miqësoj, thot Perëndia, të gjitha nëpërmjet Krishtit, edhe gjërat që janë në qej dhe ato që janë mbi dhe, ku brenda nesh. Brenda nesh të bëhet miqësimi. E nënta, në te edhe kemi qenë zgjedhur për një trashëgimi, pra në Perëndin, në përmjet ti morëm trashëgimin e pa fishkme, të pa njohë dhe pa të me dhe të ruajtur në qiej, duke qenë të paracaktuar si pas vendimit të ti hynor që vepron në ne, si vepron në ne, si pas këshilës të vullnetit të ti. Edhe na paranjohi, edhe na paracaktoi, edhe na dha trashëgimin e tij, edhe vepron në ne sipas këshillës së vullnetit të tij. Ky është Perëndia jonë, vëllezër dhe motra. Brenda nesh vepron. Është kjo që sipas mendimit tim është kapitulli më i vështirë i dhjatës së re. Janë hapat të përcaktuar që bën Perëndia. Vepron në ty, vepron si pas këshillit të vullnetit të ti, i plotfuqishmi Perëndin në përmjet Jezu Krishtin, në përmjet frymës të shenjt, si kurse të ka paranjohur, si kurse të ka paracaktuar, si pas jo vullnetit tënd, por si pas vullnetit të ti. Perëndia të na japë të kuptojmë këto, të vështira mbase. Ai i vendosi, ai i ben dhe ai i mirëmban. Halleluja. Do më thënë ti çfarë ben? Unë çfarë bëj? Unë asgjë. Ti asgjë. Të vetmen që bëjmë është të themi amen o Zot. Lavdi emrit tënd të shenjtë o Zot. E besoj o Krishtim. Dhe po të mbaroj këtu? Jo, jo. Ka edhe vazhdimin. E dhjeta. Që ne të jemi tek paragrafi 12. Për lavdim të lavdis të ti, kush ne? Ne, të cilët shpresuam se Krishti po vjen shpejt. Ne, pra, që shpresuam në Krishtin, ne jemi të krijuar, o Zoti madhe ti, asta them nuk mundem, jemi të krijuar për lavdim të lavdis të ti. Nuk është mrekullueshme, vëllezër dhe motra. Je i krijuar për lavdim të lavdis të ti. Përse? Sepse shpresuam se Krishti do të vijë të të rëmbej. Aleluja! E beson këte. Tek 13-ta, tani thot apostulli Paul, edhe ne që dëgjojmë sot, edhe ju që dëgjoni sot, shpresuam në fjalën e hirit. Pasi dëgjuat fjalën e të vërtetës, pra vjen ungjilli i shpëtimit. Përse pra shpresuat edhe ju? Përse ti që je sot këtu dhe të quajnë ashtu sikur se ke emrin ti? Përse unë shpresova? Vallë, ç'ishte ajo që më bëri të shpresoj dhe Krishti vjen të më rëmbej? Sepse dëgjova fjalën
e të vërtetës të ti të predikohet si pas ungjillit të shpëtimit. Pra besimi vjen në përmjet dëgjimit dhe në përmjet dëgjimit të fjales të Perëndisë, në të cilin, pra në Krishtin, ju që besuat, u vulloset me vullën originale, kur diçka vulloset, atëhera i dokument është i ligjshëm. Ke vull, kam, është i ligjshme dokumenti që ke. Ke vull, kam vull, je i ligjshëm. Halleluja. Lavdi Zotit. Në të cilin besuat u vulloset me frymën e shenjt të premtimit. Dhe vazhdon. E dini se ç'është kjo vula juaj? Është kapari. Do më thënë, kapari është premtimi këto. Është kapari i trashëgimis tonë deri kur të bëhet shpengimi i plot të zotërimit të blerë për lavdim të lavdis të ti. Ky është premtimi i të plotfuqishmit Perëndi deri në momentin që do të bëhet rrëmbimi i kishës. Halleluja. Do më thënë, jemi të fejuar dhe presim dasmen e Krishtit me kishën. Dhe kjo është e sigurt, pa tjetër, sepse kam vullen, jo damke në 666, por vullen e frymës të shejt brenda mejet. Të dashur vëllezër dhe motre, jam shumë i gëzuar sot, sepse shoh një vepër që ka bërë në jetën time Perëndia dhe është e pabesueshme, është e mrekullueshme. Tani futemi në lutjen e apostullit Paul. Por të gjitha këto, unë, pasi i kam dëgjuar, se ç'është, pasi dëgjova për besimin tuaj në Krishtin Jezus dhe për dashurinë e dyta që keni ndaj gjithë shejtnorëve, nga që ekzistojnë këto në ne, dhe pyetja është, a ekziston kjo në ne, pra besimi në ungjillin e Krishtit, që është forca e Perëndisë që shpëton çdo që beson, pra e beson ungjillin e Krishtit. Por nuk mjafton vetëm ta besosh, por a është edhe dashuria tek të gjithë, ose dashuria për të gjithë shejtnorët? Këtë nuk them dot po, por duhet të them po. Se e kam dashurin për të gjithë shejtnorët. Pra duhet t'i duam të gjithë të shejtit. Nëse nuk ka, nuk e kam dashurin ndaj të gjithë shejtnorëve, atëherë nuk ka kuptim jeta jonë. Do më thënë, jam i vullosur, por dashurin e plot nuk e kam. Atëherë pra nuk jemi aqë sa duhet. Jemi të mangët. Kërkoj se kënë nuk dua. Kush është ai që nuk e dua? Për atë që nuk e dua, për atë duhet të lutem më tepër. Për këtë duhet të lutem më tepër duke qenë i mbushur me frymën e shenjt që ta dua. Ndryshe s'kam për të mujtur. S'do të mundem ta dua me dashurinë e Perëndisë që derdhet nëpërmjet frymës të shenjt në zemrën time. Duhet ta dua. Dhe si lutet tani? Për këtë arsye, tek 15-ta, që kur dëgjova për besimin tuaj në Krishtin Jezus, nuk pushoj se falenderuar i Perëndin për ju, duke ju kujtuar në lutjet e mia. 16-ta. Atëherë pra, ajo që ka rëndësi, është se apostulli Paul lutet për ato që i donë. Dhe çfarë thot? Bëhuni imituesit e mi, sikur se unë jam imitues i Krishtit. Atëherë pra, sikur se apostulli Paul lutet për ato që i don, kështu edhe ti, motër apo vëlla, duhet të lutesh me mënyrë të veçantë për ato që i don. Mbase të mos jenë akoma nga ato që do të doje të ishin. Por Zoti ka premtuar se nëse beson ti në Jezu Krishtin, atëherë do të bëj shpëtim tek të gjithë ato që i donë.
e përsëris dhe një herë tjetër. Pika ose pyetja kritike është, a e beson këtë? E beson? Po e besove, do të bëhet në ty. Nëse nuk e beson, atëherë s'ka për të bërë kur në ty. Sepse pa besim, as kërkush nuk mund të kënaqë Perëndin. Pa besuar, as kërkush nuk mund të marrë gjën nga Perëndia. Ne sot, të dashur vëllezër dhe motra, jemi të detyruar ose duhet të besojmë. Dhe çfarë do të thotë besim? Besim që vepron nëpërmjet dashurisë. Çfarë do të thotë besimi? Do të thotë bindje në fjalën e Perëndis. Nuk them dot se besoj në Ungjillin dhe bëj çfarë dua. Ky nuk është besim, ky është të tallesh. Besoj në Ungjillin dhe bëj ato që më thot Ungjilli. I besoj Ungjillit dhe eci sipas fjalës të tij, në mënyrë që besimi im të jetë i aktivizuar nëpërmjet dashurisë. Kështu pra edhe apostulli Paul lutet për tre gjëra, të cilat janë më të rëndësishmet që ti kemi. Tre gjërat e para. Paragrafi 17, që Perëndia i Zotit ton, Perëndia i Zotit ton Jezu Krisht, ma nuk është ati ti si njeri Jezu Krisht, ati i ti qelor është Perëndia. Është Zoti dhe Perëndia i ti. Perëndia i të vetmit ndërmjetës, që është ndërmjetës mes Perëndis dhe njeriut, të njeriut Jezu Krisht, Perëndia i Krishtit Jezus si njeri, lutet që të na jap, lutet apostulli Paul, që ky Perëndi të na jap, do me thënë Perëndia në emër të Krishtit të na jap, frymën e diturisë dhe të zbulesës në njohurin e ti, që të njohim pra Perëndin, të kemi frymë, diturie dhe zbulese. Dhe Davidi çfarë i tha Solomonit, pak për para që të ikte nga kjo jetë, i tha, birim njife Perëndin e atit tënd, dhe shërbej ati me një zemër të përkryer dhe me një shpirt të gatshëm, ta njofesh se pari, njife atin e Perëndis tënd, atin tënd, ta njofesh, dhe mos thuaj se njef. Sigurisht që të është shfaqur, por do të njofesh, do të njofim dhe do të vazhdojmë të njohim në jetë të jetëve. Tani pra, mundohu në betejën e mirë që të njohesh Perëndin. Dhe si, çfarë thot fjala e Perëndis? Afrohuni tek unë dhe atëherë do të afrohem tek ju. Dhe si do t'i afrohesh Perëndis, vëlla dhe motër? Një është mënyra, s'ka tjetër. Një është mënyra që t'i afrohesh Perëndis. I larë me gjakun e Krishtit, i mbushur me frymën e shenjtë, të hysh, si pas fjales të Perëndis, në fronin e hirit të ti. Dhe atje, atje, në fronin e hirit të Perëndis, atje ke për të njohur Perëndin. Atje do të kesh provoja frymërore të cilat nuk i ke kaluar kur në mendjen tënde. Nuk mund t'i marrë dot mendja jote. Nuk bëhet. Atje ka për të të shfaqur Perëndia atit dhe jo vetëm kaq, por do të mbush zemrën tënde me mëshirën e ti dhe do të gjesh kështu hirë në përmjet Jezu Krishtit, në përmjet për pjesën tjetër të jetësate. Nuk logaritet ose është kret e paarsyeshme që të kemi mundësin që të gjithë ne, kur do që të duam, me gjakun e Krishtit të larë, po, amen, në përmjet frymës të shenjtë, të mbushur, amen, të mos kërkojmë Perëndis që të na fus në fronin e hirit të ti, që ta njohim, të na shfaqet, të na zbuloj veten e ti, dhe të na jap edhe pushtetin
që t'i shërbejmë me një zemër të përkryer, duke shpresuar në te dhe me një shpirt të gatshëm që të bëjmë vullnetin e ti. Pra, është e paarsyeshme që të mos e përdorim këte. Çdo ditë, çdo darkë, kur të duash, kur të mundesh, birim njife Perëndin e atit tënd dhe shërbej atij me një zemër të përkryer dhe me një shpirt të gatshëm dhe atëherë do të kesh mbarësi në të gjitha sa do të bësh. Dhe kështu, lutja e parë e apostullit Paul është që Perëndia të na jap frymën e diturisë dhe të zbulesës që të njohim Perëndin. E para. E dyta. Në mënyrë që të ndriçoj syt në përkthimin tjetër thot syt e zemrës. Ka zemra sy, pa tjetër, cilët sy ka vullnetin tënd. Që të ndriçohen syt e mendjes tuaj që të dini cila është shpresa e thirrjes dhe cila është pasuria e lavdis së trashëgimisë ti në shejtnoret. Nëse nuk të ndriqon Perëndia në syt e zemrës sate, nuk do të mund të njofesh pasurin e lavdis së lavdis të ende, së trashëgimisë të ende me falni, dhe as madhështin e lavdis së ti që bën në shejtnoret. Don të njofesh, don të njohesh dhe të jetë e ditur për ty shpresa e thirrjesate dhe pasuria e lavdisë së trashëgimisë tënde. Cila është shpresa e lavdisë së trashëgimisë tënde? Është që të mbretërosh dhe të zotërosh në jetë të jetërve. Dhe cila është pasuria e lavdisë së trashëgimisë në shejtnoret? Është mbretëria e qiejve. E dhen dhe e dhuruar për ty, jo me fjalë. Dhe ku ke për ta gjetur këte? Ku ke për ta njohur këte? Vetëm në fronin e hirit të Perëndis. Tjetër kund nuk mund ta njohësh. Nuk mundesh që të shfaqet tjetër kund. Vetëm në fronin e hirit të Perëndis, aty ku do të mund të shijosh mëshirën e Perëndis dhe të shijosh edhe hirin e Krishtit. Dhe e treta dhe më rëndësishmja, dhe cila është madhështia e jashtëzakonshme e fuqisë së ti që vepron në ne që besojmë, që vepron Perëndia në ne që besojmë. Cila është pra madhështia e jashtëzakonshme e fuqisë së Perëndis që vepron në jetën tënde apo në jetën time? Si vepron kështu? Vepron me një madhështi të jashtëzakonshme të fuqisë të ti dhe të kuptojmë se ç'është kjo madhështia e jashtëzakonshme fuqisë të ti është të mendojmë se si pas veprimit të forcës së fuqisë së ti, të cilën e vuri në veprim në Krishtin, duke e ringjallur prej së vdekurish. Kjo është forca ose fuqia e jashtëzakonshme e ti. Me këtë mënyrë madhore, vepron edhe në ty që e beson. Do më thënë, nuk është një Perëndi i vogël, vëllezër dhe motra. Dhe as me fjalë, Zoti i plot fuqishëm, por është Zot i plot fuqishëm i cili vepron me madhështinë e jashtëzakonshme të fuqisë së tij në mua, në jetën time. E kuptoni këtë? Me madhështinë e jashtëzakonshme të fuqisë së tij që ringjalli Krishtit me të njëjtën vepron edhe në mua, që të mirëmbaj në jetë, të mirëmbaj për jetën e përjetshme. Dhe jo vetëm me kaq, por edhe me këtë
Madhështini e jashtëzakonshme të fuqisë të ti e vuri Krishtin që të ullet në të djathën e ti në vendet qelore. Ky vend që je julur këtu në kish është frën i Perëndis, është frën në të djathë të Perëndis, në të djathë të fuqisë të Perëndis. Nuk erdhëm këtu të ulemi në ndenjse që të dëgjojmë 5 fjalë dhe të ikim. Por këtu është shtëpia e Perëndis të gjallë. Këtu mbretëron Jezu Krishti. Dhe gjykatës i të gjithëve të ne është i plotfuqishëm i Perëndi. Këtu është kisha e Perëndis. Trupi i Krishtit. Këtu është lavdia e Krishtit. Kur futem brenda, këtu ku futem, nuk është në një vend që të buzëqeshi, të dëfrehem dhe nuk më prish edhe nëse punë, edhe nëse më shqetson apo shqetsoj tjetrin. Ne, vëllezër dhe motra, dhe për foshnjat që mbase qajnë nga një herë, të futen në dhomzën e tyre, dhe nëse nuk qëndron dot edhe aty në dhomzën e tij, të shkojmë në podrum, që të mos shqetësojmë kënd. Ajo që ka rëndësi është që të respektojmë vëllezërit ton, duke patur frikën e Perëndis. E respektoj vëllain tim, kur mundohem që të mos e shqetësoj. Kam frikë Perëndin, se mos do të shqetësoj vëllain tim, apo motrën, dhe nuk e gërsohem mundësisht. Përsëri tha vëllai Koroveshi këto, ma nuk e tha Koroveshi këte. Koroveshi don që në kish të ketë rregull. Sepse Perëndia është Perëndi rregullit. E them me gëzim këte dhe kam frikën e Perëndis, për nga që kam frikën e Perëndis, detyrohem edhe t'i them këto, në mënyrë që në kish të veproj Perëndia me fuqinë e jashtëzakonshme, me madhështinë e jashtëzakonshme të fuqisë të tij. Nuk duam të jemi një kish që të bëjmë çfarë të duam, të flasë gjithë se cili me tjetrin, ashtu nuk dua të jemi një kish e tillë. Ne duam të jemi lavdia e Krishtit, vëllezër dhe motra. Duam të jemi nusja e Krishtit, të mbretëroj Krishtin në mes nesh. Të veproj si pas madhështisë e jashtëzakonshme të fuqisë të tij, me këtë fuqi që rinjalli Krishtin, me këtë fuqi që uli Krishtin në të djathtë të tij, mbi çdo principat e pushtet, fuqi zotërim, dhe i dha atij emër për mbi çdo emër, përpara të cilit do gjunjëzohet çdo shpirt, çdo gjuhë qiellor, toksor dhe nën toksor, dhe çdo gjuhë do të rrafej se Krishti është Zot i zotërve dhe mbret i mbretërve. Por kjo vazhdon jo nga një kish pa rregull, por kjo vazhdon nga shtëpia e Perëndis të gjallë, kur të jetë shtyllë dhe mbajtës e të vërtetës, kur ekziston frika e Perëndis dhe respekt për vëllain dhe për motrën. Si pas madhështisë e jashtëzakonshme të fuqisë të tij, me të cilën i nënshtroj nën këmbët e këtij, nën këmbët e Krishtit. Kjo madhështia e jashtëzakonshme e fuqisë të tij që vepron në jetën tënde, vëlla dhe motër. E kupton këtë? E kuptojmë që na thot Perëndia, vepron në jetën tënde, në familjen tënde dhe në kishën tonë. Duam. Zot na ndihmo. Dhe i vuri çdo gjë në këmbët e tij dhe ja dha për krye, ja dëgjoni vëllezër dhe motra, për krye, për mbi çdo gjë kishës. Dhe tani është mrekullia e madhe, e cila pra kisha e tij është trupi i tij, është plotësia e atij
që me praninë e ti mbush plot të gjitha gjërat, mbush çdo gjë në të gjithë. E kuptoni se kush është kisha? E lexoj edhe herë tjetër. Është paragrafi 23. Ose 22-shi, dhe vuri çdo gjë nën këmbët e tij dhe ja dha përkrye së pari kishës. Është mbi të gjithë. Është mbi djallin, është mbi engjyt, është mbi fuqit qilore, toksore dhe nën toksore. Sikur se ai është kreu i kishës. E cila kjo kisha pra është plotësia e atij. Plotësia e atij që mbush çdo gjë me praninë e tij në të gjithë. Perëndia të na jap që ta kuptojmë. Perëndia me praninë e tij mbush plot të gjitha. Nuk ka diçka që të jetë jashtë pranisë të Perëndisë. Dhe Jezu Krishti, biri i Perëndisë të gjallë, është ai që mbush kokën e kishës me plotësinë e tij, duke lavdëruar në këtë mënyrë Atin Perëndi. Unë, njeriu, Jezu Krisht, dhe Ati im jemi një. Ai pra, njeriu pra Jezu Krisht, është koka i kësaj kishet që erdhëm sot. Dhe është ai i cili mbush me lavdinë e tij, me plotësinë e tij të gjitha. Nuk ka asgjë të jetë jashtë pranisë të Atit, të Birit dhe të Frymës të Shenjtë. Dhe në këtë plotësi të plot, ti je i ngjashëm me te. Nuk di si mund ta shpjegosh, si mund ta përshkruash, si mund ta kuptosh. Do të mundohem edhe një herë tjetër ta them. Sigurisht këtë e përjetova sot. Sepse Perëndia është dritë. Errësir nuk ka në te. Dhe drita mbush dhe ndriçon të gjitha. Të gjitha ndriçon. Nuk ka errësir në dritë. Dhe unë isha në atë dritë. Por në atë dritë, brenda kësaj drite, ishte edhe Krishti dritë. Dhe imbulonte të gjitha. Dhe me tha Krishti, edhe ti, edhe ju jeni drita e kësaj bote. Edhe ju. Do me thënë, e kuptoni vëllezër dhe motra, se kudo që të shkosh, je dritë. Dhe ndriçon. Nuk e kupton, por je. Nëse je imbushur me Frymën e Shenjtë. Nëse besimi yt është i aktivizuar në përmjet dashurisë dhe nëse shpresa jote është vetëm Krishti, e kuptoni se ku jetojmë? Jetojmë në një dritë të plotë, duke qenë edhe ne dritë. Aleluja! Tani kuptuam, aqë sa kuptuam, por unë kështu e kuptova, se isha dritë në dritën e plotë që është Perëndia. Edhe unë dritë. Nuk kisha errësirë brenda mejet. Në dritën e plot,
të dashur vëllezër dhe motra. Pyetja kritike është, a beson në këtë? Nëse e besojmë vëllezër dhe motra, të mos pushojmë se kërkuari. Të mos pushojmë me të vërtet që ta kërkojmë. Dhe do të mbarojmë një paragraf. Kush i afrohet Perëndis, duhet të di se Perëndia është i vërtet. Perëndia është dhe bëhet shpërblenjes, por vetëm tek ato që e kërkojnë atë. Jo tek ato që i kërkojnë atij të tjera gjëra, por tek ato që i kërkojnë atë. Dhe ne duam të jemi nga ato që kërkojmë atin, birin, frymën e shenjtë, Trinitetin Perëndi gjithmonë në jetën tonë. Dhe atëherë, të dashur vëllezër dhe motra, atje në shkretirën tënde, motër, atje në shkretirën tënde, Perëndia do të bëjë gjëra të reja. Do të bëjë lumenj që rrjedhin ujëra të pastra, ujëra që do të dalin nga burimi i ujërave të gjalla. Dhe do të mbi vendi i that dhe do të bëhet pyll. Aleluja. Do të bëhet fush me pemë frytëdhënëse dhe shkaku do të jesh ti, sepse ti do të jesh drita e botës, ku Zoti të dërgon që të shohin njerëzit dritën tënde, të shohin njerëzit veprat e tua të mira dhe të lavdërojnë Atin tënd qellor. E beson këtë? Na ndihmo, Zot, në besimin ton të pakët. Amen.